Faleminderit. Kastriot, Kastriot, si ishte për ty ky moment? Domethënë, erdhi, ishte Edmondi që u bëri ftesën për të kënduar një këngë të tillë, e kishte realizuar më herët. Si u bët bashkë? Megjithëse me Josifin, Josif nuk është e repar që bashkëpunoni me Kastriotin. Mbas një bashkëpunimi, mbas një bashkëpunimi. Si mos patriotike, duke që u shkojnë shumë, ëh? Mbas zërave tuaj, vokalëve. E para ne jemi koleg, është edhe unë e kam për kënaqësi dhe krenari që kam në krah një zë të mrekullueshëm që unë e fus në 10 zërat më të bukur në botë. Duhet trenohemi me tenorin Josif Gjipali. Ai tani këndon Manrikon, një nga rolet nga opera trovatore të Giuseppe Verdit, nga rolet më të vështira të repertorit tenorit. Dhe duhet jemi krenar për arritjen e Josifit. Bravo. Unë po nga që Josifi ka bërë gjën për zgjedhjen më të mirë, ne krenohemi me gjithë artistat që neve na nderojnë në gjithë skenat botërore, por Josifin e kemi edhe në departamentin e Kantos, dhe Josifi jeton tani në Shqipëri dhe aktivitetet operistike i vazhdon nga Shqipëria, pra po zemrën e shpirtin e familjen ai e ka këtu. E ka këtu. Dhe duke pirë një kafe, mbas këngës Flamurit, ne kemi marrë shumë opinionet mira, unë po e tërheki qik ke patriotizmi, a është lab, a është patriot vetë, por e tërhek më tepër në repertorin që vërtet ka nevoj, si me thënë, kjo loj muzike për zërin e mrekullushëm të Josipit. Dhe duke pirë kafe në akademi, thash, kam një mendim, thash, po vjen, thash, pavarësia e Kosovës. Dhe pse mos shkojmë, thash, te Kozhaku i shqiptarisë, që është Edmond Zhulali, që ka bërë aq shumë krijime dhe këngë të bukura të mrekullueshme, që nga kënga UÇK-s e këngë me artist të gjithë trevës shqiptare. Dhe i thash, aq shkojmë pim një kafe. Dhe u emocionu dhe Edmondi, ishte edhe periudha e përmbytjes në Drenicë dhe në gjithë asaj zone, dhe gjithë vëmendja po shkonte drejt përmbytjes. Dhe kisha përshtypjen që mos ndoshta pjesa e pavarësisë, festa e pavarësisë mos ndoshta jo harrohet, se nuk harrohet kur, por duhet krijime të reja. Dhe bisedu me Edmondin dhe me Josifin dhe Edmondi tha unë do të bëj tha dhe tekstin dhe muzikën edhe orkestracionin. Shumë. Dhe filluam. Erdhi e kompletuar. Erdhi aq bukur. Jam kurioze të di edhe për Josifin, çfarë do thotë kjo këngë në repertorin e tij? Josif, për mua ishte pa dyshim ishte e Kastriotit, po dua të përgëzoj drejtë Edmond Zhulalin, pa tjetër që është një nga kompozitorët më të sukseshëm dhe profesional nisë heroiko lirikit, po ta quaj ja. Dhe ishte vërtet një kënaqësi, një këngë e tillë, dhe dua të theksoj këtu që ne kemi bërë që të tre këtë këngë, e kemi bërë pa asnjë përfitim. Dua të përgëzoj Toni Fruit që ka sponsorizuar videon edhe Kalane Tiranës, dhe këto kanë qenë shpenzime vetëm për të realizuar videon, dhe kjo ka qenë prej ne të treve një dhuratë tepër për ditën e pavarësisë Kosovës.